نحمده سبحانه ونشكره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. فلندرويم الله ونمدرشم الله تيشبريهم جدها فلندريمت. Të gjithë dëshmojmë se Allah është një, s'ka zot tjetër posti. Të gjithë dëshmojmë se Hazreti Muhammedi a.s. është i dërguar i ti, është me zgjedhuri njerëzimit, është vule të gjithë profetve. Të gjithë e falendrojmë Allahun që në bërit mundshme të jemi kjestar të kësaj feje dhe pasus të Muhammedi a.s. Me lutjen e vazhdushme që Allah të na forcoj dhe të na drejtoj në këtë rrugë, dhe të nabëjt të qëndrushëm në rrugën tonë drejtë Allahu subhanahu wa ta'ala. Të dashur lëzër, ndoshta kjo fjalimi sotit mund tjetë plëtsim i asaj të kaluarës, fjalimi të kaluar, të pas për asysh se jemi mundu herën e kaluar me full pak për optimizmin edhe për ngjallën e shpresës, sepse është momenti që duhet me bëk së thirjesh. Sot, në këtë temën tjetër, do të bëj përpjekje me spjegu pse do të me qenë optimist, edhe ku janë ato shkëndijat cilat në ngjallin shpresën. Pikës pari të dashur vëllezër, ne muslimanët kem nevojë me bëni sqarim të vogël rreth ligjeve të Zotit. Sepse ligjet e Zotit në raport me gjithësinë, ligjet kozmike, edhe ligjet e fesë e kanë një nuancë dallimi. Në ligjet kozmike, në ligjet e gjithësisë, Zotit i mjafton me i thonë bëhu edhe ajo bëhet. Zoti ligjet kozmike i realizon në përmjet urdhrave decidim të prerë, edhe ato bëhen automatikisht. Ndërsa kur vjen të çështja e fesë, të çështja e besimit, Zoti manushem këtu punon me tjera ligje. Allahu asë një dit nuk i ka thonë islamit tuk bëhu edhe jam u bo mrena 24 ore. Ska ndodhë kështu. Sepse Zoti manushem kur donë me ndihmu fejn, respektivisht donë me nimu një popull tash, nëse munu me përkthyë dhe nivelin e popujve. Atëhere është procesi gradualitetit në ngritjen edhe të fesë edhe të popujve. Nuk bronë mrena dit asë mrena natit. Muslimat të kanë këtu një të lashe se kur po di, kur pe din që feja prej Zotit, kur pe din fuqin e Zotit, po lypim prej Zotit, mrena ditës me përmisu fejnë. E këtu pe kesh kuptojnë që Zotit, fejnë e tim tu nuk e përmison kështu. Nuk e përmison fejnë bëhu edhe jam u bo. Ju, a dini që ishe përmison? Shumë është te për më rëndësi njerës me kuptu që ishe realizon Zotit fejnë tu. Shumë më rëndësi me kuptu. Ju më urdhat prerë. Qysh, mas pari për fene ti i pregadit do zemra në tokë, të cilet i besojnë misionit ti, i besojnë feset ti. Ato zemra mushen besim edhe në gjallën. Kur në gjallën, ato zemra levizin. Kur levizin, ato zemra filloj me përmisu shëshnin edhe popullin. Gjeneza e krej ngrëshimit është individi, njëriu. Për ata të dashur lëzër, lezojeni me kujdes qysh e ka fillu pejgamberi predikimin e fesë. Lezojeni me kujdes fillimin. E ka lyp Ebu Bekrin, e ka lyp Hatiqen, e ka lyp Hazreti Aliun, radiallahu, i ka lyp krerë eliten e Mekkes njërë që nëse ata bohen musliman, shpresohet që islami me marrë hëve dhe mu do shpërndo. Për ata qelci i fitores se islamit është njerës që i besojnë, që sakrifikojnë, që e praktikojnë, që e jetojnë me shpirt. Shpëtimi venin tonë është njerëz të besushëm, sinqerë, që besojnë kauzë edhe sakrifikohen për tonë. Muni me imaginu të dashur lëzër, kush e ka pranu islami pe i burra i parin me ke, Ebu Bekri, po poveç e dini qëfa njëri ka qenë Ebu Bekri. Ebu Bekri ka pas tri vlera madhështore, e parën ka pas karakter të lartë, ka pas kultur të lartë, edhe ka pas status të lartë në shëshni. Për ata, 5 vetë
prej elitës së muslimanëve në atë kohë kanë pranuar Islamin prej Abu Bekrit. Pas njerëz më elitar të periudhës së Mekës e kanë pranuar Islamin nëpërmjet kujt? Nëpërmjet Abu Bekrit radhiyallahu anhu. Prej këto të dashur vëllezër, mas shumë ti, çka mundi shërben një njeri sot vendit edhe fes, është me eduku veten edhe me ngrit një individ, me përmisu një njeri. Sepse fitoria është të njerëzit. Po du mi aftregu një detaj që mendoj se duhet me dit. Hazreti Muhamedi, kur unda për i kësoj bote, i kalon 120.000 shok, 120.000 sahabi i kalon në këtë bot. Në haqën e fundit, supozohet dikon 120.000 shok e kanë fal gjumon edhe e kanë kry haqën bashkë. Qa supozohet tjetë numri maksimali muslimanve. A dini të dashur, lëzër, prej këtyne 120.000-ve, sa jenë përmen emrat e tyre? Krejt librat e fes, krejt transmitimet e pejgamberit, emnat e këtyne 120.000 sahabëve, veç 2500 përmenen me emra, edhe dijet roli tyne. Qka me kuptu kjo? Kërët me kuptu që për me pështu një popull, nuk ka nevoj mu vedisu krejt popullit, ka nevoj mu vedisu një elit, ka nevoj mu vedisu një struktur, e ata me qenë këmgullës për me ndryshu poplin. Për ata, kur do që të mrina, një 20% të poplit e vedisojmë e këfilim pështoj poplin. Nuk lypet me vedisu gjithë qysh këtë poplin për me shpetu. Lypet veç një grup i vogël në përqindje, po që besojnë ka uzën thellë, që janë të gatshëm mi bo ndryshime. Prej këtu të ndërruar dhe zërë, musliman të ka kuptu pej ditës par këtë fenomen. Hazreti Omeri, radiallahu anhu, ai burri që u bo musliman me datë pejgamberit, që dhe i ke pejgamberi shala pranën islamin, një ditë pej ditëve nuk guxojna me arrokit në gjarje na, duhet me kujtus, sidomos këto ditë. I tha shokve vetë, çakshit pas qef me pas, shpresoni, çakshit shpresu për momentin, njoni tha me pas që të shpi komplet ari, e mos më manzona këshomi me dhonë krejt. Njoni tha te kësha pas kështu, njoni, tha apon vetë një mu qka, apon vetë një, apon pyt një mu. Tha po, këshim pas dëshirë me ditë qa po shpesën ti. Tha, unë shumë thjeshtë. Unë e kësha pas qëfë, që të gjamin të emë qëtu, ose atë shpinë e omejrit atje, me pas burra, sikur e bu bejde, sikur madhi bri gjeveri, për i përmendë dëshevoj. Unë t'i kësha pas që të shpi me njerëz, veç që të shpi, veç që të venë qëtu, burra, taman burra, sikur kosh, sikur madhi, sikur e bi u bejde, sikur Salim Maula al-Hudhaife, si kur Hudhaifi ibn al-Yamani nja 4-5 vet, si shembujt e tyre, ti kisha pas pak më shumë, unë e kisha fërmisu umetin, unë e kisha realizu synimet. Synimet realizohen me burra, me njerëz të mirë, me njerëz të edukuar, me njerëz të formuar. Na vllazën të dashur, sot kena nevojë për njerëz që janë krenar për identitetin e tyre. Na sot kem nevojë për njerëz të cilët din me qenë ushtar, po din me qenë edhe lider në ballë. Ose, për njerë të cilët, din me konë lider, po din me konë edhe ushtarë. Se na ku e kemë të lashen, na din me konë lider, po s'dina me konë ushtarë. Jo, sot lypet, me dit me qenë lider, po me dit me qenë edhe ushtarë. Sot neve na duhet njerëz që i besojnë të vërtetës, edhe janë të qëndru shumë të vërtetën. Sot kemë nevoj për njerëz të cilët nuk noqem se i kanë nëreqë punë të tyne, po vazhdojnë me i nëreqë edhe punë të tjerve. Sot ne kemë nevoj për njerëz të cilët punojnë që tjertë me hongër. Sot kemë nevoj për njerëz të cilët flajnë, ose nuk flajnë të tjertë me flajnë. Sot kemë nevoj për njerëz që lodhen për me pushu tjertë, edhe sot kemë nevoj për njerëz që vdesin me jetur tjertë. Nëse arrim me produkë si njerëz, atër e prit në fitoren, edhe mrena shumë kutë shkurt. Për që ta qilë si ku është, qilë si është me ngrit gjeneratat shnosha, me ngrit individ shnosh, njerëz të mirë. Kjo është qëllësi që duhet se cili mu prokupu, se cili sot një njëri eduko, një fmi eduko, është e ke kry misionin në sarin me eduko. Lezore kretë historin islame, sare ka pështu zoti, umetin islam me njerëz e ka pështu. Ska që kur me lache, njerëz, e ka që Omer Abdulazizin, e ka kry punen, e ka që Salahuddin Ejupin, e ka kry punen, e ka që Sultan Fatihin, e ka kry punen. Allahu ka që lider, për ata ka në hadith pejgamberit a.s. Allahu i madhnushëm në krytë të 100 vjetëve, këti umetja qërë ka një njëri që ja përmiston gjendin. Në krytë 100 vjetëve,
Zoti ja dërgon një njerëz, komentatorët kanë thonë nuk ka kush me kon veç një, mund me kon një grup i njerëzve që ja përmirësojnë gjendën, mund me kon një organizat, mund me kon një elitë e njerëzve që e përmirësojnë gjendën e umet. Çfarë muslimani po na duhet sot? Sot po na vjen një musliman që i ka tri kushte. Edhe luftoni me imri këto tri kushte. Sepse nëse imrim këto trija, dini që jemi në rrugë drejt për me përmirësu gjendën e popullit. E para është, sot na vjen njerëz, musliman devotshëm, të përmirësuar, njerëz të mirë, njerëz të ndershëm, njerëz me vlera. Ne. E dyta, sot na vjen musliman të mençur edhe të dishëm. Njëri mirë fort dhe zdikur gjë. Jo, njëri mirë e para. E dyta, i mpërreht, i mençur, i kthjellë, inteligent, i me, ka dije. E treta, na vyen njëri fuqishëm edhe besnik. I fuqishëm edhe besnik. Krejt në fund, ulemaja tonë kanë thonë kësisoj, nëse doni me përmisu një njëri, do të mja ndryshu 5 gjana. Nëse doni me ndryshu qëfar dush njëri unë botë, do të mja ndryshu 5 gjana. E para është, do të mja ndryshu bindje. E dyta, do të mja ndryshu preokupimet. E treta, do të mja avansu aftësit, mja ndryshu aftësit. E katërta, do të mja përmisu lidhjen sociale, do të mja ndryshu shokt. Edhe pesta, do të mja ndryshu shëmbëllëtyrat, mostrat, yje, kane për cjellaj, si kush ka qenë me këtë me qenaj. Nëse arrim shoqënis tonë, mja përmisu bindjen, mja përmisu preokupimet, mja avansu aftësit, mja ndryshu lidhjen shoqënis ose lidhjen sociale, edhe nëse arrim shoqënis tërë me i kriju shembuj të mirë, shembulltyra të mira, atëra ne kemë arrit me ndryshu shoqënin tërë. Krejt në fund, mos të arroni asë një herë, sepse na punën më të mirë që bojmë me kuptu Zotin drejtë. Wa ledhine gjehe du fina, le ne hdjen në humë subullene. Ata të cilët e dhonë maksimumin për me udhzu në rrugën e drejtë, Allahu kam i udhzu. Ata të cilët e dhonë maksimumin, e luftojnë për me qenë të udhëzuar, Allahu kam i udhëzu. Që kjo ajet është rëmbullaksimi krejt temës. Zoti madhnushëm, kur e ndihmon fen, e ndihmon në kufit e njerëzve, në fuqin e njerëzve, në kapacitetin e njerëzve. Për që ta vlazën të dashur. Hazreti Muhamedi u ka thonë me kasve ditën që u bo pejgamber. I kanë thonë me kas, me na i bo kodrat e me kes ari, që shtu i kanë thonë. Nëse na i bën kodrat e Mekes ari, na bëhu musliman. Ai nuk ju ka thonë kështu, ai nuk ju ka përgjigj me kodrat Mekes. Ai vetëm një përgjigje ja u ka dhënë. Edhe ka treguar çelësin e fitores së fesë tonë. Ka thonë, "Un nuk jam marrë mi shëndru kodrat e Mekes ari. Un jam marrë mi zbut zemrat e njerëzve. Un jam marrë me prodhu Ebu Bekrin. Un jam marrë me formu Omerin. Un jam marrë me formu Uthmanin. Un jam marrë me formu Aliun. Nëse i formoj këta njerëz, mas dekjes time, për 30 vjetë mas dekjes pejgamberit, islami kam rinë 3 kontinente. Pse shtruat pytja? Sepse Hz. Muhamedi ka eduku burra. Misioni maj shajt që më ne bën një shqiptar sot, është me eduku dikan këtë bot, me formu një njërin këtë bot. Shërbimin matë matë që më në mja bo feston është me formu njës të shnosh, me formu njës të formua njës jo të plasaritën. Zoti na përmirësoj gjithëve. Inshallah Allah na ndihmon mas pari mu formu vet, edhe sa dhe pak të arrij me formu dikan këtë botë. Selamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.